Gjarja historike e rënjes së murit të Berlinit dhe nisja proceseve të ndryshimeve demokratike në vendet e ish-blokut komunist. 20 vjet më parë janë në fokus të një performance multimediale të radiostacionit prestigjioz gjerman Deutsche Welle. Në faqen e saj të internetit sapo është publikuar një kolazh dëshmish për përjetimet në dy dekada më parë nga disident të regjimeve totalitare, ishte përndjekur politik apo intelektual që besonin në nevojën e rrezimit të ashtu quajtur sper dhe hekurt. Nën titullin domethënës sa i avleti, Deutsche Welle i referohet dëshmive të Lech Walesës, Tadeusz Mazowiecki, Zhilu Zhilev dhe të tjerë protagonistëve të revolucioneve demokratike në ish pjesën komuniste europiane. Nga Shqipria janë intervistuar Spartak Ngjela dhe Neritan Ceka, ku i pari në kohën e rënjës së murit të Berlinit ka qenë për te hekurave në burgun famkeq politik të Burelit, kurse i dyti në atë kohë një arkeolog që pati rastin të ndodhej pas pak ditëve vetë prezent në Berlin. Protagonist në proceset demokratizuese që nisën në Shqipëri në vitet 90, ata rëfejnë për Deutsche Welle jo vetëm për jetimet kur mësuan për rrëzimin e murit, por dhe sa ndikoi kjo ngjarje në aktivitetin e tyre të mëvonshëm politik. Regjimi i Tiranës, Ramizalia me stafin e tij, ishin kaq ignorant sa nuk e kuptonin. Muri i Berlinit binte dhe ata flinin në mur. Kjo është figura që mundohet për ata ignorant që nuk e kuptuan që komunizmi po binte. Frika ishte e madhe në Shqipëri. Prandaj u duk sikur ishte ambull, kurse ne që pristim e kishim të ndryshme optikën nga këta që ishin jashtë. Më njëherë pas rënjes murit Berlinit kam shkuar në Berlin, pra kam qenë më pak se një javë më pas në rreth 20 nëntorit duhet kem qenë në Berlin, kam shkuar në mur dhe prap ishte ai entuziazmi, takimit njerëzve, shikoj njerëz që e godisnin akoma me të varej murin, kam marrë madje edhe një copë. Muri Berlinit dhe shkjo top. Formati i performancës Aja Vleti është hera e parë që aplikohet nga Radio Deutsche Welle.